Votimet e 21 qershorit për rektor të Universitetit të Shkodrës nuk kanë prodhuar një fitues, kjo pasi asnjëri prej kandidatëve nuk ka arritur të sigurojë shumicën e votave vlefshme, një gjë e tillë theksohet edhe nga rektori në detyrë e Universitetit të Shkodrës Raymond Keqira. Nëpërmjet postimit në rrjetin social Facebook, rektori Keqira ka një mesazh për të gjithë dhe veçanërisht për kandidatin Gjuraj. Të nderuar, është kohë të falenderoj stafin akademik të Universitetit të Shkodrës dhe studentët që u bën pjesë e zgjedhjes së autoriteteve drejtuese dhe anëtarëve të senatit akademik. Votimet për rektor të datës 21 qershor dha një rezultat pafitues pasi asnjëri prej kandidatëve nuk ka arritur të sigurojë shumicën e votave vlefshme. Pika 11.94 të rregullorës së zgjedhjeve kërkon që kandidati fitues të ketë siguruar shumicën e votave vlefshme. Rezultati i zgjedhjeve nuk i mundson pavarësisht dëshirave apo pritshmërive asnjë kandidat për deklaruar fitore aq më pak të jashtëzakonshme dhe cilësore. Diferenca mes me dhe kandidatit Gjuraj është vetëm 1%. Nda i bëjë thirje kandidati Gjuraj të presi me qësi zbatimin e procedurave që parashikon regulore e zgjedhjeve pa ushtruar presion mbi Komisionin Institucional të zgjedhjeve. E siguroi kandidatin Gjuraj se Universiteti i Shkodrës qysh në fillim të procesit ka siguruar ambientet me të cilat ushtron detyrën Komisioni Institucional i Zgjedhjeve nëpërmjet rrojeve dhe kamerave të sigurisë pa patur nevojë për ndërhyrje arbitrare të policisë bashkiake. Personalisht si rektorin detyrë siguroi stafin akademik, studentët dhe maturantët se puna në Universitetin e Shkodrës vijon për realizimin e provimeve dhe diplomimit të studentëve edhe në të njëjtin kohë, po përgatit me seriozitet maksimal procesin regjistrimeve të studentëve të rinj. Faleminderit të gjithëve, shkruan rektori Raymond Keqira.